Përmbledhja e ngjarjeve kryesore të ditës në Radio 7. Ministri i Jashtëm italian Antonio Tajani premton se vendi i tij planifikon të punojë fort për të përshpejtuar antarësimin e plotë të vendeve të Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian. Apeli i shefit të diplomacisë në Rom erdhi gjatë një fjalimi në forumin e Dubrovnikut në Kroaci. Sigurisht Shqipëria dhe Malezia janë të përgatitura, por ne duam gjithashtu të ndihmojmë dhe vendet e tjera në mënyrë që shumica prej tyre të bashkohen me Bashkimin Evropian. Ky është një prioritet politik për Italinë, deklaroi ministri i Jashtëm italian në forumin e Dubrovnikut. Ministri i Punëve të Jashtme i Maqedonisë së Veriut, Timço Muçumski, paralajmëroi se për shkupin integrim evropian nuk duhet të realizohet me çdo kusht. Gjatë vizitës së ministrit të Punëve të Jashtme të Lituanisë, Muçumski përsëriti qëndrimin e qeverisë se vendi mbetet i përkushtuar ndaj rrugës europiane, por pret garanci se procesi i integrimit do të zhvillohet pa bllokada të reja dhe me nivel të lartë parashikueshmërie. Ndërsa ministri lituanez vlerësoi se aktualisht po ekziston një moment i favorshëm për zgjerimin e Bashkimit Evropian dhe se vendet kandidate duhet ta shfrytëzojnë këtë mundësi. Bashkimi Demokratik për Integrim angazhohet se opozita do të bëjë çdo përpjekje për të penguar miratimin dhe zbatimin e ligjit për përfaqësim të drejtë dhe adekuat në Maqedoninë e Veriut. Sekretari i përgjithshëm i BDI-s Arber Ademi paralajmëroi se nga premtimi për 31.5% tek përjashtimi institucional i shqiptarëve, vlen po e zhbën përfaqësimin e drejtë dhe adekuat. Nga premtimi për 31.5% përfunduam te konkurse me 0% shqiptar. Në vend që të rikthenin një mekanizëm më të fortë, vlen solli një propozim ligj që nuk mbron përfaqësimin e drejtë dhe adekuat. Përkundër, është një ligj i ndërtuar mbi konceptin që prej vitesh e promovon doktrina nacionaliste dhe Karakamissheva, cilësia e jo etnia, respektivisht parimi i cilësisë në vend të përfaqësimit etnik, duke minuar një nga rritjet më të rëndësishme të marrëveshjes së OKU. Me këtë propozim ligj nuk parashihen kuota etnike, sanksione juridike e as identifikimin e etnisë nga institucionet për kandidat. Nuk parashihet kurrfarë garancie juridike. Tha ndër të tjera, në një konferencë për media sekretari i përgjithshëm i BDI-s Arber Ademi. Nënkryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim, Bujar Osmani, kritikoi mënyrën e emërimit dhe zëvendësimit të ministrit në Ministrinë për Marrëdhënie ndërmjet bashkësive, duke vlerësuar se kjo cënon frymën e marrëveshjes së Ohrit. Osmani deklaroi se vetë emërimi i Stojkovicit kishte një mesazh politik ndaj shqiptarëve. Vetë emërimi i Stojkovicit në Ministrinë përgjegjëse për zbatimin e marrëveshjes së Ohrit kishte një simbolik të qartë, tu dërgohet mesazh shqiptarëve se ata trajtohen në të njëjtin rang me komunitetet që përbëjnë më pak se 20% të popullsisë dhe se udhëheqja e kësaj ministrie duhet të bëhet me rotacion sipas logjikës së përfaqësimit pakicave. Sipas tij, kjo qasje ishte provokuese për shqiptarët dhe në kundërshtim me frymën e rendit kushtetues dhe vetë marrëveshjes së Ohrit. Kuvendi i Maqedonisë së Veriut miraton ligjin për marrje dhe transplantin e pjesëve të trupit të njeriut për qëllime mjekimi. Me këto ndryshime, çdo qytetar i madhor i jepet mundësia të deklarohet personalisht nëse dëshiron të jetë dhurues organesh pasi të ndrojë jetë. Ligji u miratua me procedurë të shkurtuar me 58 vota pro dhe 6 kundër. Një nga rrezikët kryesore është zgjerimi i rrethit të dhuruesve të gjallë, duke mundësuar që organet të dhurojnë edhe tek të afërmit deri në shkallën e 4 të farefisnisë. Çdo rast do të shqyrtohet nga një komision etike në Maqedoninë e Veriut, i cili do të vlerësojë nëse vendimi është marrë në mënyrë vullnetare dhe të kujdeset për parandalimin e çdo keqpërdorimi të mundshëm. Kuvendi i Maqedonisë së Veriut tash përson rregullat për lëvizjen e mjeteve të lehta elektrike. Sipas dispozitave të reja ligjore, ndalohet përdorimi i mjeteve të lehta elektrike nën moshën 18 vjeç. Ligji parashet dhe gjoba më të rrepta për drejtim të parregull, duke përfshirë tej kalimin e shpejtësisë, drejtimin në ndikimin e alkoolit, si dhe transportimin e një personi tjetër ose të një të mituri në automjet. Për shkelje më të rënda përveç gjobave në para, vendoset dhe masa e konfiskimit të përkohshëm të mjetit deri në 30 ditë. Synimi është ulja e aksidenteve në komunikacion dhe rritja e sigurisë për të gjithë përdoruesit në rrugë. Rajoni. Qasja e Kosovës ndaj gazit të lëngshëm amerikan është bërë pjesë e debatit organizuar nga Oda Ekonomike Amerikane. Në këtë tryezë u theksuar rëndësia që ka gazi për Kosovën dhe se ky i fundit nuk duhet të shihet si zëvendësim i burimeve të tjera të energjisë, por si mundësi shtesë për diversifikim, industrializim dhe rritje të sigurisë energjetike. Drejtori ekzekutiv i Odës Ekonomike Amerikane, Arjan Zeka, tha se çështja për gazin amerikan është rikthyer në debat pas disa vitesh, duke kujtuar dhe zhvillimet e vitit 2021, kur qeveria e Kosovës kishte dhënë përgjigje negative lidhur me programin për zhvillimin e infrastrukturës së gazit të lëngshëm. Pas vite më vonë reaktualizohet e njëjta temë prej
publikimit të një policy paper, një dokumentit politikave të udhës ekonomike amerikane, 5 vite më vonë, sërish përgjigja është jo, edhe arsvetimet kësaj radhe janë tjerë, që qeveria kësaj radhe ka zgjedhur alternativa që janë më pak të kushtueshme edhe që ndoshta janë më fizibile për qytetarët e vendit. Ushtruesi i detyrës së presidentes Kosovës Albulena Xhiu i kërkoi drejtoreshës për Ballkanin Perëndimor në Komisionin Evropian Valentina Superti që progresi i Kosovës të marrë një përgjigje të qartë politike nga Bashkimi Evropian përmes avancimit drejt statusit të vendit kandidat dhe hapjes së negociatave për antarësim. Në takim u diskutua dhe për rëndësinë e zbatimit të marrëveshjeve të procesit të Berlinit dhe fuqizimin e bashkëpunimit rajonal mbi parimin e barazisë. Haxhiu theksoi se Kosova duhet të trajtohet në mënyrë të barabartë me vendet e tjera të rajonit, sa i përket përfaqësimit, lidhjeve infrastrukturore, tregtisë, digitalizimit dhe qasjes në nismat e tregut përbashkët. Emisari i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi, Peter Sorensen, kërkon të respektohet marrëveshja e orit. Gjatë një takimi në forumin e Dubrovnikut, Sorensen deklaroi se marrëveshja është zotim ndërkombëtar dhe nuk bëhet fjalë për një tekst. Ai tha se për këtë është konsultuar dhe me jurist në Bruxelles dhe New York. Sipas tij ka disa kërkesa dhe përcaktime të qarta që duhet të plotësohen, ndërsa shtoi se Bashkimi Evropian pret që ajo të respektohet. Ndërmjetësi Evropian ka përmendur dhe jurisprudencën e gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë, e cila tha se është shumë e qartë për vlefshmërinë e kësaj marrëveshje. Nuk ju nevojitet një nënshkrim që një marrëveshje ndërkombëtare e arritur mes palëve të jetë e vlefshme. E vetmja situatë ku ajo mund të ngrej pikpyetje është nëse në dhomë janë vetëm 2 palë, por dialogu kishte 3 palë në dhomë. Ne ishim aty kur marrëveshja u arrit, deklaroi Peter Sorensen. Deputeti i Partisë Demokratike të Kosovës Enver Hoxha kritikoi vendimet për rikthimin e emërtimeve të periudhës jugoslave në Tetov, duke vlerësuar se ato prekin kujtesën historike, identitetin dhe frymën mbi të cilën është ndërtuar bashkëtesa pas marrëveshjes së orit. Hoxha tha se rikthimi i emërtimeve që lidhen me Josip Broz Titon përfaqëson rikthimin e simbolikës si një regjimi që sipas tij shtypi shqiptarët për dekada. Ai ka theksuar se të drejtat e fituara të shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut nuk duhet të vihen në pikpyetje përmes vendimeve që sipas tij krijojnë pasiguri dhe nxisin ndarje. Sipas tij çdo veprim që cënon frymën e marrëveshjes së orit dëmton demokracinë, paqen dhe perspektivën europiane të Maqedonisë së Veriut. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Refuzimi i kërkesës së sekretarit të grupit parlamentar të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi për mocion me debat me kryeministrin Edi Rama është bërë shkak për përplasjen në sallën e Kuvendit të Shqipërisë. Kryeparlamentari Niko Peleshi sqaroi se shkak për refuzimin e kërkesës është bërë pretendimi se çështjet e ngritura nga opozita kanë natyrë legjislative dhe nuk kërkojnë sqarime mbi veprimtarinë e Këshillit të Ministrave. Duke qenë se interpelanca është një dokument i kontrollit parlamentar dhe nuk mund të përdoret për të zëvendësuar apo për të mbivendosur mbi procesin legjislativ në zhvillim, vlerësohet se kërkesa nuk paraqet një objekt të veçantë dhe të pavarur që të justifikojë zhvillimin e interpelancës urgjente. Përjedhoi në mbështetjen e ndjenjës 89 të rregullores së Kuvendit, kërkesa nuk pranohet. Ishte kryetari i Kuvendit të Shqipërisë Niko Peleshi. Kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi argumentoi kërkesën e tij për interpelancë me kryeministrin. Si thatë zoti kryetari, kam kthyer përgjigje negative, po ku ka ndodhur një herë kthesh përgjigje pozitive? Ka një vit parlamenti dhe s'ke pranuar kurrë, se në fakt s'ka pranuar Edi Rama, asnjë kërkesë për interpelancë të deputetëve të opozitës. Ndër të tjera, ai akuzoi kryetarin e parlamentit se po mbron kryeministrin me vendimet e marra. Dhe ju, zoti kryetar, sot nuk dështuat vetëm në përmbushjen e rolit tuaj. Sot ju nuk po mbroni kushtetutën, ju po mbroni kryeministrin nga llogaridhënia. Dhe detyra juaj është të mbroni dinjitetin e kuvendit. Ishte Gazmend Bardhi. Vjojnë protestat dhe në orët e paradites para Kuvendit të Shqipërisë. Një grup protestuesi shumblodhen përpara sallës së seancës plenare dhe bën thirrje për anullimin e ligjit për zonat e mbrojtura. Tubimi ishte paralajmëruar një ditë më parë pas protestës së përnatshme te kryeministria, ndërsa protestuesit në Korë therasin Rama në Burg, Berisha në Burg. Rama Burg, Berisha Burg. Rama Burg, Berisha Burg. Rama Burg, Berisha Burg. Rama Burg, Berisha Burg. Kryeministri Edi Rama është besim plot se protestuesit do të fitojnë bashkë me Shqipërinë dhe nga e gjithë kjo vorbull shumica e qeverisë do të dalë me vullnetin e ri për të rirë, për të qenë shumë më afër me popullin.
Sipas Ramës, qytetarët kanë të drejtë të protestojnë pavarësisht se kush i drejton, manipulon, përdor dhe abuzon me hallet e tyre. Kryeministri i Shqipërisë kërkon që ai që buron nga halli shqetësim me probleme reale të jetës së çdo protestuesi apo simpatizanti të protestës duhet kthyer dhe do të kthehet në energji për Shqipërinë 2030 në Bashkimin Evropian. Qeveria shqiptare pranon të shqyrtojë mundësinë për ndryshimin dhe ligjin për investimet strategjike. Vendimi është bërë i ditur nga Ministri i Ekonomisë Delina Ibrahimaj në një konferencë për shtyp. Ajo tha se brenda verës do të fillojë një proces konsultimi për ligjin për investimet sipas standardeve të Bashkimit Evropian. Besoj që brenda verës ne do të fillojmë një proces të konsultimit për elementët e ri të ligjit të investimeve që do të jenë të përqendruara në rritjen e sigurisë juridike të investitorëve sipas gjitha standardeve të Bashkimit Evropian, por edhe përqendrimit dhe tërheqjet të investimeve në zona të disavantazhuara, sipas modeleve që ekzistojnë dhe në vendet të Bashkimit Evropian. Krahas asaj, ajo deklaroi se për Zvërnecin ende nuk ka një projekt, ndërsa për Sazanin po diskutohet për përqindjen e investimit që do të ketë shteti, duke qenë se do të jetë bashk investitor. Sazani është një ishull i cili, siç është përsëritur dhe herë të tjera, do të mbetet në pronësi të shtetit shqiptar. Shteti shqiptar në atë projekt do të futet si bashk investitor, bashk pronar. Jemi duke negociuar me kompaninë për sa i përket përqindjes që shteti do të ketë në zhvillimin e projektit dhe pa diskutim që sapo të kemi një pasqyrë më të qartë se si do të jenë kushtet, sa përqind do të jetë shteti shqiptar dhe kohët e lëvrimit të projektit do t'i bëjmë transparente. Ligji i investimeve strategjike është miratuar në vitin 2015 me një afat 3 vjeçar, por pas disa shtyrjesh afati i tij skadon në dhjetor të këtij viti. 6 politikanë europian, 5 prej tyre eurodeputet janë bashkuar protestës në Tiranë para kryeministrisë. E pranishme në protest ishte eurodeputetja italiane Cristina Guarda, eurodeputetja holandeze Anna Strolenberg, eurodeputetja gjermane Jutta Paulus, zëvendës presidenti i Parlamentit Evropian Nikolaou Stefanatu, politikania greke Vula Tetsi, bashkëkryetare e Partisë së Gjelbër Europiane dhe eurodeputetja holandeze Tineke Strik. Tineke Strik nga Holanda. I'm very proud of all of you coming here day after day and protesting. Krahas asaj, protestuesit shpalosën një banderol me mbishkrimin "Ju erdhe fundi" në faqen ballore të Universitetit Politeknik të Tiranës. Kjo shkaktoi tension mes protestuesve që mësynden në ambientet e brendshme të institucionit arsimor. Kryetari i organizatës e veteranëve të luftës së ushtrisë çlirimtare të Kosovës, Usni Gucati, në konferencë mohoi informacionet se në ish ushtrinë çlirimtare të Kosovës ka patur mercenar nga Shqipëria. Unë di Ramën se kam dëgjuar që ka thonë mercenar, një listë kam po. Do të jemi sinqert, në për portale ndryshme që ka publike tolan bolla nëse s'ka bëjtë në kohën e Tiranës. Mercenar shqiptar s'ka pas, një nga 3 sovo, ta herë Sinonaj është nga Kuksi, ta herë Sinoni është nga Tropoja. Të bëjmë dallimin. Reagimet e Gucatit erdhën pas u pyet në lidhje me deklarimet e zyrtarëve shqiptar. Krahas ai kërkoi të mos përdoret flamuri i UÇK-s në protestat në Shqipëri. Ku bën kërkesë mos përdor edhe me shkrim e kom. Ata dokumente ku duhet të hapi, që ku bën kërkesë. Ju lutem mos e përdorni flamurin e sistemit të UÇK-s, ne për fushat policisë. UÇK-s është një parti. UÇK është i gjithë kombit shqiptar. Presidenti i Republikës së Shqipërisë Bajram Beka e dekretonte ligjin për dhënien e amnistisë. Ky ligj mori dritën jeshile me 84 vota pro më 18 qershor, nga ku do të përfitojnë 1335 të dënuar. Sipas ligjit të miratuar me votat e Partisë Socialiste dhe ato të Partisë Social-Demokrate, 466 persona do të lirohen menjëherë nga burgu, nga të cilët 11 grave një të mitur, ndërkohë 869 të tjerë do të përfitojnë ulje dënimi, mes tyre 8 grave një i mitur. Amnestia penale hyn në fuqi 15 ditë pas botimit në fletoren zyrtare. Ndoqët edicionin informativ të lajmeve në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.